A mund të bëjmë namazet kaza për një muaj rreshta sepse jam i zën, Allahu ta shpërbleft. O ty Allahu të uzoft, mu Allahu shpërbleft, amin. Po ty Allahu të uzoft, o Zotë i mëtë, amin. Nuk lejohet që një ju dhe më thonë të mendoj një gjëtë tjilë. Nuk lejohet që një ju të mendoj një gjëtë tjilë. Pra nuk bënd që një ju të mendoj se mund të ri një muaj pa u falë, e do t'i falim, ta mendoj nuk lejohet. E jo më të pysja lejohet. E jo më t'i shkoj nër mend për ta bërë një gjëtë tjilë. Allahu ka thënë Kur'an, inna salate kanët alel mu'minin e kitabën, më okuta, namazi është bërë obligim për besimtarët në kohën e vetë. Nuk tha Zotë e askund e rëndësishmë është ta falësh. Ka thënë kohët vetë, sabahu quhet në sabah kur? Në sabah, po e fale sabahu në akshom, së quhet më sabahu është zotëni. Quhet sabahu, sabah kur e falë kohët vetë, dhe dreka drek kur e falë kohët vetë, dhe ikindia ikindi, kur e falë kohët vetë, dhe akshom në akshom, kur e falë në akshom, në kohët vetë, jo kur e falë në sabah, ose kur e falë në darë këtë vonë. Kështu që kjo lloj gjëje në islam nuk lejohet që të mendohet. E jo më të pyetet për të, apo të zbatohet. Ke garanci ti mërë Zotin që të jetosh i muaj? Ke garancin, ke morë në i dëshmi nga Zotin që të jetosh edhe mas i muaj të falësh? Ku ka hoxh, mbi si përfaqen e tokës? Vallaj, bilaj, pasha Zotin, si kur të kishte 7 toka si kjo toka që ne jetojmë. E të ishin mbush vetëm me hoxh Allah, pas një besimtarë. Nuk do të gjesh një hoxh me sipërfaqen e 7 tokave, po të ekzistojsh 7 toka që thotë ty, mos u falë se i falë gjitha në fund të muajit. Që mos lozni me çështjet e fesë dhe besimit. Më mirë të ujë vlajnë, si falë dot, sepse talësh me fenë, dhe ven loj fenë, dhe thu po i falë, mas i muajit gjitha. Kjo është talje me fenë e Zotit, pavarësisht unë e di mirë që personi nuk e ka për qëllim me utall, ai po pyet se ka i hall, ka i siklet, po kjo është shumë e rëndë në fenë tonë. Shumë e rëndë në fenë tonë që njëu ta mendoj një gjë të tillë. E më pas që ta pyesi një gjë të tillë, e më pas që ti shkoj nërmend me zbatu një gjë të tillë.